Rritja e çmimeve duket se ka ndikuar ndjeshëm në xhirin e aktivitetit të bizneseve dhe jo vetëm. Ata që preken më shumë nga ndryshimet e fundit që kanë ndodhur në sferën ekonomike janë padyshim ata qytetarë të cilët e mbështesin nivelin e tyre ekonomik në një rrog, por edhe bizneset e vogla që i sigurojnë të ardhurat nga shitja e ushqimeve dhe fruta perimeve. Si rezultat i këtij faktori, shumë qytetarë, dhe pse jemi në vitin 2021, vazhdojnë detyrimisht të blejnë ushqime me listë. Në lagje me numër 17, e njohur ndryshe edhe si zona e Shkënetës, pronari një biznesi të vogël ndan me ne mendimin e tij për fenomenin e të ushqyerit me listë. Ai thotë se dhe ato pak shitje që krijon dyqani në një ditë janë shitje që bëhen me listë. Është një pjesë e konsiderueshme qytetarëve sipas tij që blejnë me listë, e gjithë kjo ndodh sepse rrogat janë të pamjaftueshme për konsumin ditor. Ndër të tjera ai thotë se familjet e zonës i shlyejnë detyrimet me të ardhurat që sigurojnë nga emigrantët. Nuk është se kemi gjithë shitje, kemi pak, po në përgjithësi një pjesë e konsiderueshme është me listë. Me rrogat që nuk përshtatet me realitetin e konsumit ditor. Me 300.000 lek rrog nuk del me e kalu një familje mujore. Pra ne kjo vazhdojnë, kjo loj liste vazhdojnë për arsye se konsumi është ma i lartë se 300.000 lek dhe mand emigrantëve e kalojnë këtë fazë, presin lek nga emigrantë. Dhe lajnë edhe pak borgjës si më ngelin tu. Prej sa vitesh e keni këtë listë që funksionon dyqani juaj me listë? Sigur e kam hapë. Unë 5 vjetë kam që jam treg, po 5 vjetë njëta shuasht, njëta klienten, e njëti zingjirë, pa shputje, list, paguj, futu prap në list. Ashtë diku 50-50 ke punë. Ma shumë janë të qëra gjitë që janë problematik, po banorët e lagjës janë përgjësi 50-50, sepse nuk u delë, është konsumi mujorë që nuk arrinë, jo se në bërgjëdi i këshu, po nuk arrinë. Balë trogave që marën, i bje që nuk u del. Lidhë me vështërsin që pohasin qytetarët, si pasoj e rritjeve të çmimeve, kanë reaguar edhe vetë qytetarët dhe duket se kategoria që e vuan më shumë janë pensionistët të cilët kanë më pak të ardhura. Tashi, me 100.000 lek që unë dhe shoqja që ka punuar, unë kam punuar e kam filluar punën që si qindra dhe mira shokë të mi në vaun e desh për herë parë. Edhe të mendosh që sot të marrin 100.000 lekë pension e shumë e varfër, po sidomos për ne pensionistët. Ja unë tani do iki bashkë me shoqjet të marr ilaçet. Ku mund të ndali? Më thënë e mendoj sepse është një diçka që është shumë e varfër për ne pensionistët dhe pasandaj lidhur edhe me problemin tjetër që ka filluar të ngrihet energjia elektrike, ka filluar të ngrihen ushqimet, ka filluar çfarë them, varfëria ka rritur kulm. Një vjeqe, një 15 vjeqe do iki në ditë, po unë këtë të gjej, po një familje që është 5-6 vetë, a si be, janë rritur qmime, se të them, se përbalojmë do. Për dhe saj për këtë pjesën e qmime, normalisht baza e shqiptarëve është në rogë në satare, diku të 300.000 lekë. A me këtë rritje qmime, asnjë nga familje tona nuk e përbalojmë do. Familje që blej me listë, qytetarë të cilët nuk arrin të blejnë ushqimet e shportës, kjo është panorama që na paraqitet në një ditë të zakonshme në zonën e Ish-Shkënetës.